Janë këto pamjet e siguruara nga një report ku tre të rinj kanë kundërshtuar efektivat e policisë rrugore, më pas janë shoqëruar në komisariat. Ngjarja është shënuar mbrëmë në zonën e njohur si Komuna e Parisit në Tiranë, ku të rinjt kanë shkelur rregullat e qarkullimit duke hyrë kundra vajtje. Më pas ata kanë kundërshtuar gjobën e vendosur nga polici, çka ka sjellë edhe acarimin e situatës. Në këto pamje është momenti i shoqërimit të personave në automjetin e policisë për t'u dërguar më pas në komisariat. Mësohet se dy prej të arrestuarve janë Fation Golloshi, drejtues i mjetit me targa AA-831HN, dhe Adi Musaj, si pasager, të cilët kanë qenë edhe personat që kanë ofenduar dhe goditur efektivin e policisë. Ndërkohë që personi i tretë i shoqëruar në komisariat është Klaus Krasta, i cili udhëtonte me një automjet tjetër. Mësohet se Krasta ka ofenduar efektivin e policisë pasi i hoqi patentën.